Po pra, po janë hedhur më pak lëndë piroteknike dhe më pak koktejl Molotov se gjithë herët e tjera. Si ka mundësi që kemi kaq të arrestuar atëra? Kam edhe një pyetje që dua ta sqaroj mirë. Tani, pretendimi juaj është që janë arrestuar personat e gabuar apo nuk ka patur fare në atë protest persona të cilët po përgatisin të hidhin Molotov drejt kryeministrisë? Shikoni, është detyrë organeve ligjzbatuese, e policisë dhe prokurorisë që të faktojnë në gjykat provat. Nëse ata kanë ngatruar personat, nëse ata nuk kanë provat mjaftueshme, nuk mundet që të mbahet dikush në burg, aq më tepër në masën më të rëndë të mundshme, që është arresti me burg. Këto ditë po diskutohet. Me kapuç në kokë ishin të mbuluar me kapele me ata që provat që na kanë paraqitur dje në gjykatë kemi ngel nga ora 12 deri në 5 masditë në këtë lloj procesi që zgjati shumë. Patëm mundësi të njihemi me të gjitha materialet që prokuroria i vuri në dispozicion gjykatës, kishte raste që personi ishte dhe shumë raste që ka pas thjesht kapele ose ka qenë i pambuluar fytyra. Pra ai s'ka pas arsye të fshihet. Atëherë se normalisht s'ka bërë asgjë. Thjesht ka qenë prezent në vendin e gabuar, në momentin e gabuar. Unë kam asistuar ato dy persona që asistovan në komisariatin numër 6, njëri prej tyre ishte i dhunuar nga policia. Pamjet e tij ka bërë publike dhe zoti Berisha në rrjetin e tij social, janë publikuar dhe në komisariat? Jo në komisariat, janë aty i gjetëm ne të dhunuar. Ishin goditur përpara momentin e shoqërimit, deri makinë e policisë dhe personi ka firmosur në proces verbal, që është rrahur nga 4-5 polic barbarisht dhe i kanë vendosur shkelimi në fyt, pa asnjë provë asnjë gjë, dje u lirua nga gjykata. Në protest, në momentin që u arrestuan. E kanë rrahur 4-5 polic. E ka deklaruar aty në proces verbal. Madje 2 herë, jo 1 herë. Në atë moment dhe përpara se ta fusin në makinë, thot, me shenja të dukshme, fotografit janë publike. Personi u lirua, si ka mundësi u lirua më së ditëve? S'kishte asnjë provë ndaj tij. Se s'kishte bë asnjë gjë. Baba i 2 fëmijëve i dhunuar nga sukthi i Shijakut. Po ashtu u lirua edhe një person tjetër që akuzohej që paska, domethënë policia na akuzë që justifikoi arrestimin, ke gjuajtur me lëndë piroteknike, ke gjuajtur me Molotov dhe ke gjuajtur me dras. Tani o njëra o tjetra. Unë nuk pash njëri që të gjuante edhe me lëndë piroteknike, pra me fishek zjarre, edhe me Molotov, edhe me ai ka pasur vetëm një shkop dhe e lanë të lirë. Pra nuk ka qartë. Protesta e 7 dhe për herë të parë 5 persona u lanë në burg. Përse ky ashpërsim i masave të sigurisë nga gjykata dhe a ka patur ndikim politik në këtë çështje? Nuk mund të them që ka pasur ndikim politik apo jo, apo deri ku mund të ketë shkuar ndikimi politik nëse ka pasur të tillë, po fakti është ky që thoni ju që 5 protestues gjykata shkallës parë nuk pranoi që ti jap një masë më të butë nga ajo e kërkuar nga prokuroria. Ishte prova të qëndësishme, atëherë përse u shpërsuan masat? Është prokuroria që ka kërkuar këtë masë. Përse? Dhe gjykata i ka miratuar për një pjesë të tyre, për një pjesë nuk i ka miratuar. Sikundër i la të lirë 6 protestues. Ka diçka për mund të jetë tendenca, patjetër dhe tendenca aktuale për një represion ndaj opozitës. Një tendencë që të mbylli gojën opozita, mos të protestoj, mos të flas, mos të trëm njerëzit që të vinë herës tjetër. Është e qartë. Mendoni tek njerëzit? Sepse nuk shpjegohet ndryshe që të ketë një dhunë kaq disproporcionale, jo vetëm nga qytetarëve që janë dhunuar, sikundër e shpjeguam, por janë dhunuar edhe eksponent Partisë Demokratike dhe deputet saj dhe jo vetëm, apo ish kandidat si zoti Aulon Kalaja. Po. Mirë, ju dje keni kërkuar përjashtimin e gjyqtarit zotit Peza për shkak të lidhjeve të supozuara politike, por që është rrëzuar më pas nga Dritan Hallunaj.